Vetëm 1000 kilometra nga poli i Veriut, Rusia po demonstron forcën e saj ushtarake. Edhe në kulmin e luftës së ftohtë, baza ushtarake ajrore e Rusisë në Kurskoje ishte një post i largët dhe i papërfillshëm. Tani aktiviteti në bazë është shtuar dhe aty mund të ulen bombardues strategjik bërthamor. Kremlini po e projekton fuqinë e tij thellë në Arktik. Garantimi i paqes dhe i sigurisë në Arktik është një detyrë kryesore dhe përgjegjëse për këtë është flota veriore, thot general-major Igor Churkin i flotës veriore ruse. Edhe NATO-ja ka rritur aktivitetin e saj ushtarak në Arktik. Muajt e fundit, bombarduesit e forcave ajrore amerikane janë stërvitur bashkë me forcat norvegjeze. Përforcimi ushtarak krijoi një sfond të tensionuar për samitin e Këshillit Arktik që u mbaj tente në Reykjavik, ndërsa Rusia mori kryesimin e radhës të forumit në Islanda. Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken u bëri thirrje anëtarëve të tjerë të Këshillit të kundërshtojnë përpjekjet e Moskës për të kontrolluar rrugët e transportit në Arktik, tani që ndryshimi i klimës po hap rrugë të reja. Ai shprehu shqetësim për përforcimin ushtarak të Rusisë, ndërkohë që Moska kritikoi veprimtaritë e NATO-s në rajon. Aktiviteti ushtarak në Arktik paraqet një rrezik në rritje, thot analistja e Arktikut Katarina Kertisova. Në mungesë të dialogut mes ushtarakëve ose të një forumi të përshtatshëm ku të mund të diskutohen shqetësime të tilla, po rriten gjasat e kalkulimit të gabuar, keqkuptimit apo një shkallëzimi aksidental, thot analistja. Rusia thot se dëshiron të përdorë kryesinë e saj për të përqendruar në zhvillimin e qëndrueshëm, në mbrojtjen e komuniteteve autoktone në Arktik dhe në çështjen e ndryshimit të klimës. Shkencëtarët thonë se Arktiku po ngrohet 2 herë më shpejt se rajonet e tjera dhe efektet janë dramatike. Në verën e vitit 2020, Siberia u prek nga një val zjarre shkatrimtare. Shkrirja e shtresës nëntokësore të permafrostit u fajsua për një rrjedhje të madhe nafte në Arktikun Rus. Russia acknowledges that there is a problem, but it really... Rusia e pranon që ka një problem, por ajo i përqendron përpjekjet tek përshtatja me kushtet e reja dhe jo tek strategjitë për të zbutur shkaqet e tyre, thot analistja Kertitsova. Në periferit e takimit të nivelit të lartë të mërkurën, sekretari Blinken zhvilloi një takim me homologun e tij rus Sergei Lavrov. Ai tha se Shtetet e Bashkuara kërkojnë një marrëdhënie të qëndrueshme me Rusinë, duke shtuar se Washingtoni do të kundërpërgjigjej nëse, siç tha ai, Rusia vepron në mënyrë agresive kundër nesh, partnerëve dhe aleatëve tanë. But having said that, there are many areas where our interests... Megjithatë, ka shumë fusha ku interesat tona kryqëzohen dhe mbivendosen, dhe ne besojmë se mund të punojmë së bashku e të çojmë më tej këto interesa, pavarësisht nëse është fjala për Covidin dhe pandeminë, luftën kundër ndryshimeve të klimës, programet bërthamore të Iranit dhe Koresë së Veriut apo Afganistanin, tha sekretari Blinken. Zoti Lavrov u përgjigj. Nasha pozicija është shumë prosta, ne jemi gatuar. Ne jemi të gatshëm të diskutojmë të gjitha çështjet pa përjashtim, por nën premisën që diskutimi të jetë i sinqertë, me faktet në tryezë dhe natyrisht në bazë të respektit të ndërsjellë. I kënjeshtë në vzajmëuvažitelnë asnoj. Ky diskutim mund të zhvillohet në nivelin më të lartë me një summit midis presidentit amerikan Joe Biden dhe presidentit rus Vladimir Putin të propozuar për javët e ardhshme. Ende nuk ka konfirmim zyrtar për një takim të tillë.